Rinia po përtojnë më morë tash me ble të ri, me llesh, me ple, tash. Sa copa i ki? Që tash i kam 20 copa, gjithmonë jemi dalë në bjeshkë, kemi marrë me gjonë. I kom shit një 10 copa. 10 copa, a? Po, e kanë marrë në sy gërbetin. Shtrojen kocka. Ha? Gërbetin ma shumë po kanë qef me shku në gurbet, se më morë me punë të katunit. Se mas pari do të me këshyrë babën, nonën, u pe që familjen, atje je rroktor i huj, tu je punëtor i venit tonë, i shpisë tonë, i babës e i nënë. Djali pirun, pirun djali. Në gjithë vjen rrinë bjeshkë. Bjeshkë jem le, jem rritë, babe, babgjyshe, katragjyshe, në mukën. A 8.20 atë kanë ushtua? Po, valla ma shumë me mish. Ujtë Demelica e nëftë. Demelica? Pa, në 2000-shin që aty kanë ka përcy. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Rakosh të Istogut. I komunë si Istogut. Edhe jena taku me bacin Ukshin Haziraj. Po. Baci Ukshin qysh je? Mirë. A je mirë? Po, mirë. Me shnet? Mirë, ka dhe Zoti mirë. Qa ke tu bo sot? Sot, tash... Hine me pushu pak, a? Hina me pushu, ja vje ka ple luve, me tu po pedothem. A po bën heq? Pa e pu, pa. Mira? është një farë punë, po pak punë e bajatshme. Se bre baci Ukshin? Se rinia, po përtojnë më morë tash me ble të ri. S'pjau don, a? Me llesh, me ple, tash e kanë morë në sy gërbetin. Shtrojen kocka. Ha? Në kocka leptë se dojnë, se rëshosin. Se dojnë, a? Ja, ato e dojnë kua me një nëzonë koma, mos me rëshit, se vrohen. Gërbetin e kanë marrë, po thua? Gërbetin ma shumë po kanë qef me shku në gurbet, se më morë me punë të katunit. A ja vlen me shku në gurbet? Me mi lanë punë të katunit? Nuk ja vlen. Pse, po thu? Pse mas pari do të me këshyrë babën, nonën, me ditë ku pe le familjen, ku pe që familjen, edhe cili është qaj që u kthy prej gurbeti, me investu në vend të vetin. Cili në katun tonin, për shembull, ose në katun temin. Asnjë se di që u kthy prej gurbeti, i ka kthy familjen, ka kthy djalin apo qikën, me këshyrë me investu në shpi të vetë. A ja vlen mu marrë me lopë mos me shku në gurbet? Për hesap temin, ma fort ja vlen, mu marrë me gjonë, me dhenë, me lopë, e me konë të nona e të boba, e në dhe të vetin, në shpi të vetin, ma e vlefshme o mi pos 500 euro rrugë këtu në vend tonin, se mi pos 5.000 euro në gurbet. Atje je rroktor i huj, këtu je punëtor i venit tonë, i shpisë tonë, i babës e i nonës. Hajde, këshyrmi qa kena këtu, baci Ukshin. Që tu e ki i shymin, a? Po, i shymin. A e ke bo për si vjetë? Kem. A del, a e ka përcen dimrin? Ma laj, tash edhe koha më varet se pilshoj. Halo pilshon, a? Pilshoj. Jo, ma si pilshon, halo mirë puna. Ma si pilshoj, pu. A vetë pilshon, a? Djali pirun djali. Katër vetë jemi me të shpi. A, një ma si piru i ka djali, ti pse po ankohesh? A? Pse po ankohesh për rini, djali? Ka kop shiqirin, nuk e kam shnetën. Djali... Po edhe djali tash, po i po m'duket me hesap tem, po lakmon. Po lakmon, a? Kur po i shet tjertë. Po lakmon. Senet i kam, me mjetë të trakturave, me traktura i kam, me nejse tana për bujqësi. Po kur po vinë për gurbeti për naj mujnë. Për mujnë, a? Për naj mujnë, kerret e mira. I veshun mirë, së sigurun, i veshun me lloqe, me ple. Ja, be, o ti veshësh mirë kur delsh në sherë. A, po dhe ata të gurbeti 2 javë pushim. Po 2 javë pushim, po me që ato 2 javë po naj mujnë, po naj shtin unjët. Po, kur të vinë ata 2 javë edhe ti bo një pushim vetës, 2 javë. Po naj shtin kojtën, se në gjithë vjen rrinë bjeshkë. Je rrit në bjeshkë? Në bjeshkë, jem le, jem rritë, babe, babgjyshe, katragjyshe, në Mukën, në thirrët të... Mukën, a? Mukën. Gjithmonë jemi dalë në bjeshkë, jemi marrë me gjonë. Jemi konë shpi, kallabllak jemi konë. Nuk po thom shpi e madhe, po kallabllak. E jemi do tash na këtu shpia të vllaznin jemi. Tani një dalë këtu, a? Po, Tash në katër vena jemi do, një vëlla na ka met poshtë në lugë atje, na tre jemi dalë kanalt. Po, drukë më bo. Që ta pe përdorish? Po, hamarin, po. Hamarin po, a? Po. Që sa e ki bo këtë hamarin? To e kam. Çka ki këtu? Të kam millin, e kam drithin për lopë. Kqyre hamarin loçka, që sa e ke maru hamarin? E, ka një 20 vjet i ka. Vetë e ke marua? Po, vetë. Bravo të kodha. Vetë i kam punu, vetë. Që pula të erdhën si u qela? Tanë n'atë bjeshkës, që në zojt bjeshkës. Zojt bjeshkës? Zojt bjeshkës. Që sa jeni dalë këtu, që 20 vjetë, a? Po, që 20 vjet i ka. Ajde ta mshelim, që të se... Po, po turrën pula tani. Millin tonin? Po, të kësteme, kam, me kam që mullinjë që e kem shpin rrugë kështu. Edhe... Hajde shohim çka kem këtu. Gjojën i ke lëshua? Po. Sa copa i ki? Që tash i kam 20 copa. 20. Po tash janë nisën në pjellin. Sa pritet më shtu? Më shtu, një, që ato 20 copa, edhe janë do mëzërim, do vjetra, kështu të vogël. A të 20 atë kanë më shtua? Po. Po, a? Po. Kur po pritet më shtu? Tash një janar, një janar një nisin me më pjellë. Dhe si u këshin ti apo mirë është me tamël a me mish? Valla, ma shumë me mish. Ma shumë me mish, a? Ma shumë me mish. Me tamël? Tamël çka s'mundet me thithë viçi, ja mjeli, a nuk i doj vjetat piluve kurr. Kurr. Ja. A po bëhet ish tamël, apo jet ish? Jet ka pak, jo shumë, me thonë, me që sa për veti, për një dore. Po për me shit jo, a? Me shit jo, nuk, rrallë ka pak që tu në për katun dikush dikush që lypë, se jo. Hajde shomi. A ke pas, a ke shit hiç sivjet? I kom shit një dhetë copa. Dhetë copa, a? Po. A që ajo që më dam që ato dyja më kanë shku shumë të mloja një mëzët tarak i madhë. Që? Edhe një... Këta? To e kom të shitme. E ke shit, e shitme kjo, po. Sa e shite këto? Qu, ka kotra e gjysë me kila. Qu. Sa kila i ka kjo? Qu, qu më i të po të hoje, qu. Le, le, mos të ngut, se. Ujt demelica e nëftë. Demelica, a? Sa i boni kjo? Tash me kilë kur të moti, sa të vjen ka kotra e gjysë, dikun 500 që t'ja vitet. 500 kila i ka, a? Po. Okej, hajde vazhdojmë. 10 i shite sivjet, a? Po. Kur i ke shit? Valla, e kom shit për i që morë për bjeshke, që është ranë që i lypshin, një dikush, një dikush, Dikush një, dikush dy, dikush tri, që që i kanë morë. A ti a hala po rrin bjeshka? Rri deri në fund shtatori. Do më thonë verës atje, a? Shkoj një javë para mujt që aty. Një javë para... Dy javë para Shëngjergji shkoj. Para Shëngjergji? Po, aty për bjen dy javë, një javë para mujt se me gjashtë. Maj është Shëngjergji. Ka funi prillit, a? Po, që aty. Sa po rrin atje? Rri deri në fund shtatori. A atje ma mirë në bjeshka? Po, vera, vera në bjeshkë është shumë e mirë. Ka bërënica, ka dalin fëmija, shëtitin vitë fëmija bijave. A ki, ki shpi atje? A? Ki shpi? Kam stonin e kam. Stonin, a? Stonin, po. Edhe një vend ku me, ku me fjetë, E kam dy stone, stonin e madhe kam me tri dhoma. Që një që rëngu im rrimë, dhe një e kam për musafir, tjetërin e kam posaçëm për veti. Për veti, a? Po. Qa që verës në po deshka me ardhë? E, me ardhë verës është shumë, është një farë knaqësie. Po, vallaj. A ki, a, a ki me shit më sivjet ish? Për sivjet, jo. Për sivjet jo, a? Jo, për sivjet Po tash ty, një janar po të bëj kanë 40, a? Po tash një janar pjellin një rujtë zoti, besoj të zoti që edhe i rumë. Ka sa shkun këto dhe që i shite? Ka kotra e gjysë, kotra 40, me kilë kështu i Me kilë. Po. A kanë të vogla atë mëdhaja, përmi 500 kila? Dy mishin që aty ka, kanë ka përcy, do do 1800, Po mesatarja 2000, a? Po. Elhamdulillah. Po. Që sa po mirresh me këtë punë, hënë e dona? E, këtë punë e kem gati si të lime. Se babë, babë gjyshe, katra gjyshe, gjithë muën, na i kanë lonë që të farë degë. Që degë? Që degë. A ja ka vlejt? Po i për hesap tem ja ka vlejt, Se kom pos raste për me ikë prej këtu, me lëshu këtuhën, por nuk e kom lëshu hatri babës. Hatri babës. Hatri babës e i nonës. Kom nejt, veç me më kqyrë baba, mu më ka duk që do të më ungjë. Më ungjë, a? Po. Elhamdulillah. Kader Zoti edhe djalë të mirë, nuk janë keq. Një të voglin e kam Gjermani. Sa djem i ki? Tre. T'i rujtë Zoti. Edhe t'jot, inshallah. Amin. Këtu mjetet e punës, a? Aty mjetet e punës i kam. Shka ki? Paj që su viglesh. Që si shka po më vynë, thuja? Paj, si katunarve. A po bojnë, a po të ngojnë? Po, po. Edhe pula pas ke kallabllaka, a? Pula, po, po, gjëreqina, po na i bjen ngushtë. Sa, sa i ki? Vallaj, s'i kom gjejtë, ka që shumë janë, një 70 që pa i Po, a? për qef, për vetja? Për veti veç të. Këtu me stërpik, a? Këtu mjetet traktorit. Traktorit. Po, kjo kamionet, to e kom për zdrukthari maqinën e molla e kom. A dhe për zdrukthari, po, a e ki zanatin, Kur jem konë bashkë, i kem pos maqinat, kom maru dyre, dritore, tash pej që më do më kanë lodhë sytë e kom ndërprej. Po, a? Po. Drunit i ke bo? Po, drunit i ke Për qato e pas ke maru hamarin vetë? Po, vetë i ke maru. Ja pas ke zanatin? Po, kem punu me tu. Po, si u këshin, na të falemnderojmë shumë. Do me hi me pi kaj kafe, se kë këtë pish larti, veç me shu që ta me jem që të me të vetën, e të është i shkani ka duheni. Na të falemnderojmë shumë, Zoti t'rujt, e inshallah kur qimin stane, Jëm bo 50 a 100. Me gjithë qef ju pres. Faleminderit shumë. Me gjithë qef, se është një farë knaqësie me t'ardhë dikush. Faleminderit shumë, Zoti shpërbleftë. Edhe jem vllazën, jem mu bashku, me ditë që e kem njëni tjetrin, më vjen shumë seri në fund tonë e thrasin, kur një nuk e përmen shkon që na ka bo, po jo ky, Jo aj, jo aj, jo ky. Edhe jo marrë për largit, se ta ki pas punë herë me naj një tonës tem. Vallaj. Larg dhuj. Ju. Ushtari kom pas, dhe që jemi kon, dvitis e kom pas një farë më abi i mirin. Dvitis. I vitis i Obrangjës. Edhe ushtari e kon, a? Ushtar, po e kom kry 14 mujë e kom kry ushtrinë e Jugosllavisë. Jugosllavisë. Po. Izën. Ja, do me ime, pi kaj kafe. Hajde u bo.